vjen sonte miqtan edhe nga Amerika, edhe nga Polonia, edhe nga Kosova dhe Shqipëria dhe gjithë. Pra sonte ftojmë në emisionin Fol Shqip me emra ti përmendim të lutem. Nga Shtetet e Bashkuara Denis Stojka edhe Charles Stankel, edhe nga Polonia Darius Makovka. Bashkë me instruktorin me famë tashmo, shqiptare dhe ndërkombëtare, mikun tim Ulik Zona i ftojmë në skenë. Energy! Kështu kur ka atmosfera amerikane, vlla. Ta mbyllim emisionin ta bëjmë diskotek. Welcome to the Fol Shqip Show. We're honored to have you here. Thank you very much. Welcome, duaj dorë tërhiqje të madhe për të gjithë mysafirët tanë. Denis. Duaj tërhiqje të madhe për gjithë mysafirët tanë. Speciale kemi Denis Stojka nga Amerika, pra, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Punojës, në fakt, bollash mund tut me i përmend, por i FBI në Amerikë, sonte bashkë me të tjerë të cilët do ta lexojnë kolegu im Marash Pulaj. E kam do biografia të vogla, mas pari Denis Stojka nga Amerika, FBI Supervisory Special Agent Denis Stojka, aktualisht shërben si Special Assistant në zyrën e FBI-s. Stojka filloi karrierën e tij në vitin 1998 në New York, specializohet në vetëmbrojtje të bazuar në realitet, edhe ka qenë një Federal Law Enforcement Officer, një ish oficer policie dhe ushtar United States Marine i Shteteve të Bashkuara, i ka disa certifikate dhe ofron trajnime të ndryshme për arte marciale. Denis Stojka. Bravo DJ. Tani, mysafiri dytë, Darius Makovka nga Polonia, pronar dhe themeluesi i kompanisë Last Bastion Security dhe me i vlerësuar instruktor i Commando Krav Maga në Poloni, punon si operator dhe instruktor në ekipin e policisë kundër terrorizmit, e praktikon judon dhe angazhohet në kompaninë private të sigurisë. Gjatë karrierës e tij ka ofruar mbrojtje të ngushtë për VIP-a të ndryshme, si për shembull Papa Benedikti XVI, Papa Johannes Pauli II, kancelari Gjermanisë Gerhard Schröder, presidenti i SBA-s George W. Bush edhe shumë të tjerë. Ej, duar të mëre! Bravo! Bravo! Mysafiri tretë, ai i Shteteve të Bashkuara Charles Stankel. Charles Stankel punon që 13 vjet në fushën e imigracionit dhe doganave, trajnon që 25 vjet arte marciale, judo dhe jiu-jitsu brazilian të vëllezërit Makado, si i ri u kon një mundës, edhe aktualisht angazhohet si instruktor në Commando Krav Maga. Charles Stankel nga Amerika. Bravo! Kemi edhe mikun tonë Ulik Zona, instruktor, pra gjithë Shqiptaria e njeh s'ka nevojë shumë për prezantim, instruktori policive të ndryshme të Evropës, të ku diun deri në Izrael dhe në Amerikë, instruktori Ulik Zona, mirë se erdhe. Por kemi Faton mbiemrin Berisha. Faton Berisha. Mbiemri pa harruar. Faton Berisha. Mirë se erdhe Faton, ish shoqëruesi i këngëtares me famë botërore Rita Ora, në qoftë se del në bimër atje, pra Fatonin e kemi ish shoqërus, apo Faton? Pra nuk jeni mo, më duket? Jo. Nuk jemi mo shoqërus. Atëherë, hera parë, Denis, mirë se erdhe, të lutem na trego pak për punën tënde, për karrierën tënde si polic, si ushtare, sidomos si special agent dhe i FBI-s. Welcome to the Fol Shqip Show again. Could you please tell us something about your work as police officer, as U.S. Marine, and especially as special agent from the FBI? Great, thank you so much for having myself and all of us up here for today as well. So thank you. I've been in the FBI for 22 years now. I was a police officer, local police officer in Skokie, Illinois, outside of Chicago. For 5 years. And before that, I was in the Marine Corps for 4 years. Special U.S. Marine në Amerikë. So being on the street as a local police officer, I did, anything any other local police officer would do. Traffic stops,
I kanal rrugëve kerat. Arrests for just about anything that you can imagine. I ka arrestu kriminalet për tona arsye. Just patrol. Edhe ka patrolluar, më duket ka So community policing. ka këshir komunitetin si polic. And in the FBI, I worked drugs Edhe kundër drogave And- ka punu, po. and violent crime. Edhe kundër dhunës, a thuhet? Violent, po. In New York, Në right? New York. New York. And after that, went to Washington, D.C. After kësaj pune ka shku në Washington DC. And there I've worked in our counterterrorism division, Atje ka punu kundër terrorizmit, në divizion kundër terrorizmit. our inspection division, Edhe një të inspekcionit. and the last 10 plus years I worked for law enforcement partnerships. Okay, ma shumë që 10 vjet ashtu punu tash për law enforcement Partnerships. Partnership And private sector partnerships. në sektorin private. Those are law enforcement associations. It's very difficult to Sorry, translate I'm law sorry. enforcement. This. So groups, law, Po, ka herë nafta mund me mnimu edhe Uliksi. Po, Uliksi, në qoftë se diçka Google Translate nuk e kupton, të lutem na për këtë. Në qoftë se te dy se kuptojnë, mbrapa ata që marrin vesh anglisht e kuptojnë. not police departments, but law enforcement groups. Është një shoqatë në pjesëtarë të zbatimit të ligjit të policisë. Okay. And then private sector partners, businesses, churches, things of that nature. Edhe në sektorin privat ka punu për Bravo. disa kompania. Bukur shumë. Me në fakt, Denis, nuk guxohem me të pyet shumë, se me hymë të pyet shumë ti besoj si FBI që jeti edhe çka kena hangër vjet. He says we're not allowed to ask you anything because you from the FBI, you know everything. You know, maybe you even know what we have had for dinner last night. We are great information gatherers, and Ulux just told me everything about you already. Dim shumë nga informata, po thotë edhe kret I ka marrë prej Uliksit informata çka I duan për ne. Bukur shumë. Dennis, I am instructor. Look, I am instructor, our instructor from Fol Shqip show. Ma sjell flamurin sepse Dennis, I love America. On the si thoj flamuri amerikan për neve shqiptarët është I shenjtë. This is a holy flag for us Albanians, he said, and we love it. Thank you. Thank you. A është vështirë ti jesh agent I FBI-s, Denis? Is it very difficult to be an FBI agent? So it's not easy to get hired. Nuk është lehtë me hin punë, do të thonë me hin FBI. Lots of people do apply to become an FBI agent. Do të thonë shumë po dojnë më bo FBI, me punu në FBI. And at least when I got hired, Kur e kanë shtinë punë Denisin, less than 1/2% actually make it. ma pak se një gjysë përqindje, do të thonë ka mujt me hi, për këtë atyne që kanë dash me hi në FBI, me punu Okay. ma pak se gjysë përqindje. Bravo, meritori duar trokitje, Denisit. It's a demanding job to spend 20 plus years in working. Është punë e zorshme edhe punon që ma shumë se 20 vjet në këtë punë. You have to put service to others above yourself. Duhet me qit shërbimin për tjertë për mi interesat e veta. Bravo, shumë bukur. FBI çarkullon me uniform apo pa uniform? Normal. As FBI agent, do you need any uniforms? So we sometimes wear just anything, depending what we're doing, like anything today, or maybe a suit. Right? Po thot, ja qështu si në jetën e përditshme që po veshëm që tash, ose me kostum me kravat. Sorry. And if we're doing an operation, then maybe we wear tactical stuff more like the police. Kur të bojnë një operacion, për shembull diçka special, tani veshin pak më ndryshe pak si polic. Your belt, your gun, Me rryp, me allti, your protective vest, me protective armor. vorcen, Ja, me jelekun e antiplumit, po. Denis, ty bes të këfarë ne, mos na vërëm ty të kesh, si njerës, jena shumë njerës mirë, do më thonë kërkujna kesh se këna bo.
Kështu që kur shkresh te VA-ja fol mirë për neve, bite. If you go back to the FBI, please talk good about us. We're Of course. Po patjetër po Se thotë. na veç në ëndër mi u pa tut, në lemo realitet. We're even afraid. Du me të pyet ku njofte, përpara se të pyet ku njofte me Uliksin, por në Zvicër jeni tani momentalisht, keni ardhur në Zvicër, tani në Fol Shqip Show, duke ju falenderuar që keni pranuar ftesën, sepse normal e të kuptoj agjendën tuaj, por ku njohe me Uliksin, si jeni njohur, edhe çfarë po bëni në Zvicër? How did you get to know Ulix? Great question, right? So, our martial arts are self-defense that we both do. Artet Self-defense. marciale që i bojnë të dytë, po. And many times over the last 12 plus years, Edhe shumë herë në 20 vitet e kalume, po. we see each other to train. Edhe e kanë pa njëri tjetrin të trajnu. Most of the time, that's been in the United States. Në shumicën e kohën kjo kanë në Shtetet e Bashkuara. So I'm very excited to be here in Switzerland. Edhe për që ta shumë po gëzohet që është këtu në Zvicër, po thot. And I thank everyone for the invitation. Edhe faleminderit po thot krede për ftesën. The amazing work that is being done Po thot edhe shumë punën e mirë që e bën Uliksi. with all these great people behind Me me. krejt që të njerëz të mrekullueshëm. Commando Krav Maga. Commando Krav Maga. A është i mirë Uliksi, apo jo? A është instruktor i mirë Uliksionen? Is he a good instructor? One of our best. Njëri për më të mirëve. Po. Absolutely. Denis, faleminderit shumë, të pyesim pak kolegun, tash i kolegu është nga Polonia, më duket, e? Polonia. Thank you very much, Dennis. Polonezi që ka shenë siguritas, apo? Siguritas i shumë kokave të shtetit edhe VIP-ave, apo? Po, shtetë për kancelarin Gerhard Schröder, George W. A Bush. mundesh më na fol pak për eksperiencën tënde, të lutem i dashur? Could you tell us something about your experience in your work? So first of all, I want to say thank you to invite me to your show. Mas pari faleminderit për ftesën. This is a great honor. Po thash është një nderë e madh për Coming back to your question, first of all, I work in the counter-terrorist unit. Mas pari through punon the- kundër terrorizmit, po. Yeah, in police through the 16 years. Që 16 vjet në polici. And therefore, we support our governmental security office to support them to protect the high VIPs in Poland. Edhe kështu se supportojnë zyrën e shtetit vet për siguri, për me unimu VIP-ave të ndryshme mi mbrojt në Poloni. Yeah, if they have a shortage of people and they need more armored people and units, they call us, then we support them. Kur ju duhen ma shumë njerëz, domethënë me arma për mbrojtje, atëherë i thirrin këto, domethënë Dariusin. Na trego pak te Bushi, te tjerët se si ka qenë marrëdhënia jote me ta. Could you tell us something about your work you did, for example, for very important people like Gerhard Schröder or George W. Bush? Yeah, like I mentioned before, the governmental security office, they call us, and after that we came heavy armor, and we protect them. We are make for them special protection, you know, if they need something more than if someone attack, for example, the convoy or VIPs, we support them and, you know, take attack for our chest. Qeveria, kur ju duhen qeverisë njerëz me armë për me mbrojt dikan, atëherë i kontaktojnë këto edhe këto shkojnë me mbrojt special. Domethënë nuk ka qenë siguritas i shoqërueshëm gjatë gjithë kohës. Kur ta është situata rrezik, po. Kuptoj. Thank you very much. Thank you very much. Faton me ty e këpos gjuhën valla. Me ty di me fol shumë mirë anglisht. Na trego pak punën tënde i dashur Faton djali, Faton Berisha, ish shoqëruesi i Rita Orës. E ke pas ti ke qenë siguritas personal pra? Po. Sa kohë? Po, kom punu gati një vit. A gjithë siguritasat kështu ja vajnë dorën kështu për shembull në plan foto apo është vetëm Këtu gati kom fillimi kur kam fillu. Se nuk e disha se sa po. Kon siguritas apo kon ai Sekuritas edhe shoferi i saj. vetë çdo dyja. Po. Si çfarë vajza është Rita? Është vajzë mirë? Rita është A është shqiptare? Flasim në shpirt. shqiptare, ma shqiptare se shumë femra që i kom po. Ashtu Po, në kam mbrojt gjithmonë, sidomos
disa rase ku jena shku në i darë kena hangër, më ka fëtu mrena, edhe kanë qenë dhe këngëtarë tjerë, bile një, me më thonë Afrikanë, ajo mundu me më fëndu, tha, qysh hani në Kosovë atje bukë. Thash, we are in Europe, like, edhe tha, veç e mendova që hani me durë, zane, e asoj në jertë shumë i natë, e ja gjujti pjatën fëtyrët. Por Rita ko ka konë siguritasi ju? Po, bashkë. Atën, ko ka konë Rita siguritasi jo ti i asaj? Qashtë, edhe sot punina, E kelon Anglin tash, jeton këtu? jo e në Londër jam. Vazhdon atje, tani me Ritën s'kemo. Me Ritën, masi kur fillova, tani ishte bona një kontat me menaxherin e saj, Po? Titi që është, ai tani dha puna me hina mora kontratë me Jay-Z, që edhe Rita ka punu me të. E kam punu me shumë VIP si me Jay-Z, Beyoncé, Rihannën, Edhe me Beyoncé edhe me gjithë këtë? Rihannën, Pharrell Williams, edhe plot tjerë që s'më kujtohen. E vlla, pse pikërisht ti? Je specializuar për... Unë veç kom pas fat se në ambasadë Kosovës kom punu si shofer dhe bodyguard e ambasadorit, po. Bravo. Edhe ambasada ka sugjeru fatonin? Jo, ishëm një takim me Ritën, edhe tani unë ofrova, thash, më më ndihmu pa lek. Okej. Bravo, shëshu pa pagesë ke shende, më thonë. Po, fillim. Në fillim. Tani ka fillu me pagesë, kur me shapun me Jay-Z, Beyoncé, Rihannën e këta. Bravo. Tash jam të punu me Vin Diesel, që... Vin Diesel? Po. Shëshu si ti? Po, edhe Ed Sheeran e kom. Dhe faton kom me bo tatuazh dikun faton shtu. Po ja, po është puna ndryshe bëhet atje, edhe kur erdh Vin Diesel në Londër, ai erdh shumë i friksuar edhe panik, edhe bodyguarda tina çat punë bëjke si në Amerikë, për shembull, apo na përcjell dikush kështu. Nëse paparacat kapin diçka jo të pëlqyeshme nga aktorët ose artistat, ju dënohen, ja, si siguritas apo si shkon kjo punë? Po, kështu tash për me thon bodyguard, si jem bodyguard në Londër, nuk je bodyguard pse morrej, se shqiptar, bodyguard ja, hajde. Mundoj që veç morrej. Se veç morrej. Atje është tjetër sa. Atje është. Edhe unë jam me bark muj me bëhat puna, po. Çfarë që dhënë më ka rrit pak. Sukses i madh është krenari me qenë siguritas ose bodyguardi hyje dhe botror siç është Fatoni. Në fakt të komplimentoj me Faton, bravo. Faleminderit. Bravo për arritjet. Kemi të lutem mikrofonin ta përcjellim tek miku tjetër amerikan, Charles Stankel, punon që 13 vjet në fushën e imigracionit dhe doganave, trajnon që 25 vjet arte marciale, judo dhe jiu-jitsu brazilian të vëllezërit Makado, si i ri u kon një mundës dhe aktualisht angazhohet si instruktor në Commando Krav Maga. Eksperiencën tonë dhe gjatë edhe këtij për paktën për Commando Krav Maga. Could you tell us something about your experience you've made with the Commando Krav Maga? First off, thank you. It records for the television. Thank you, Alex, for inviting us. It's been a big honor. Thank you. I first got into Commando Krav Maga under Dennis Stoica since I believe 2010. Training with him. Vitin 2010 ka filluar me trajnu te Dennis Stoica. Well, I was more interested in jiu-jitsu at the time. Ma shumë ka bo jiu-jitsu në qatë kohë. Because I had trained jiu-jitsu for 13 years before I met him. Dhe para se me njoftu Dennis Stoican që 13 vjet ka ushtru jiu-jitsu. However, I fell in love with Commando Krav with his teaching. E tani shumë i ka pëlqy trajnimi i Dennis Stoicas në Krav Maga. Great instructor. Instruktori mirë, po thot. He's the one that influenced me to go to the camps, to Moni Isaac's camps. Okej, edhe Dennis Stoica e ka motivu me shku në për camps të ndryshme. Çfarë camp? Trajnime. Camp e trajnim, po. Bukur. Faleminderit. Bukur shumë. Apo të pëlqen Zvicra, pra aty si amerikan që je, atje ndryshe është jeta, ndryshe si duket Zvicra, si fshat? You as an American, how do you like Switzerland? How is it like a small country? It's very small. It's my first time in Europe. Hera parë në Evropë, po thot Charles. Okay. And like I said, thank Ulix for inviting me. Edhe falenderoj Ulixin që e ka ftu. I greatly appreciate that. Falenderit shumë. And it's a beautiful country.
Bravo. Edhe shumë shteti i Shumë shteti i bukur po. bukur. Olix, gjona e mikrofonit lutem, bitë Thank you very much, Gabriel. Olix, mirë se erdhe në Fol Shqip Show. Mirë se gjetëm të Edhe letë. ti gjithandej me njerëzit shumë të rëndësishëm edhe me famë botërore, po themi. Si Denisi, si mishtu tjerë polonezë dhe amerikanë, edhe Faton Berisha, edhe ky stare quhet tash përderisa po punon me yjet botëror që nuk është shumë e lehtë me hyt paktën as me bëj fotografi me ta shumë e vështirë. Ky është siguritas. Si po shkon puna aty me stërvitët tua? Mirë, kishte një vit shumë i ngrakum, në fakt, edhe me të vërtetë është një kënaqësi që punon me amerikanët, sidomos me njësinë elite që tash po shihet që kush është studio. Bravo. Deri tek SWAT-i edhe me njësi tjera. Kështu që ishin programet shumë të reja që zhvillohen edhe dalin nga akademitë e Amerikës, me programet që unë i trajnoj për Evropë, po si prapë bëjmë trajnime edhe në mrena Amerikës, së bashku me SWAT-in, me njësit më elite që janë atje. Ky vit do më ishte edhe shumë i suksesshëm sepse isha edhe në 2 shtetet prapë në Shqipëri, që majta një trajnim me një program vetëm për policët, që vetë jam për femra, po ashtu edhe një ftesë speciale nga shteti Maqedon, që aty ishte me të vërtet një kënaqësi shumë e madhe se ishte një kongres i integrimit të NATO-s, ishin shumë delegacione nga NATO deri tek policia. Pastaj trajnimi ishte me prap një program që bëhet vetëm nga unë në Evropë për policët femra, edhe ata që studiojnë policë, që studiojnë kriminalistikën. U prit shumë e sukses edhe ja ka vlejt. Që është këta kemë në Zvicër? është eventi para, po trajnimi parë në Zvicër që mbahet nga ekspert më të mëdhej botnor, po për shkak themelusi nga Izraeli, nga i Moni Aizi Commando Krav Maga, që është nuk arrin vonë edhe nuk ka mund, ishte pa mundur që tjetë këtu në mision. Kështu që nesër do në mbledhen në kantonin e Turgaut, është një trajnim nga Zvicra, vinë nga Zvicra, Gjermania, Austria, nga Franca, kanë ardhur special nga policia, kanë ardhur nga Shqipëria, nga Kosova, do në vetëm për këtë trajnim që të shohin përsafërmi, do në ekspert të sistemi do në që është më të ri Commando Krav Maga, po ashtu dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Polonia, që kemi ekspert më të njoftën. Bukur shumë. Olix, a ka mundësi të na demonstroni diçka, të lutem nga stërvitjet tuaja, këtu në studio. Ju bëjmë thirrje gjithë hajnave, mos me e pa këtë emision, se edhe ata mësojnë mësojnë stilet edhe sanet. Hajna, ku jeni, killera, terrorista, mos këshyri televizor, ikni, zhdukuni, sepse mund me mësu edhe ata mrapa, janë përgatitur. Po. Demonstrire... Your stage, so... Bravo. Vazhdojmë pak me demonstrimet e stërvitjeve të Denisit. Very good. Hold on 1 second. We're going to demonstrate 2 women techniques. 2 teknika për femra. Po? Very important. And the first one is going to be... Thank you. The first one is going to be against the wall being choked. A very serious situation where you only have a few seconds. I'm going to have one hand on her throat and the other hand over her mouth. And it's going to look like this. We're going to go over the wall. So the position being attacked is one hand on the throat and one hand over the mouth. Një dorë ka që aty në fyt, e një dorë ka për migojës. So the woman cannot scream and get away. Që mos me mujt me piskate dhe me ngajt. Okay. So I'm going to pretend that I'm the woman right now, and she is my attacker. Ata po bën kështu më shtaj gruaja, edhe ajo po atakon. The hand would be over the mouth. Dorën për me gojës, po. But so you can hear me, it won't be. Our hands are going to be up.
kriti kanë lart. And we're going to take 4 different stages for this. We're going to take our right hand and we're going to wave hello. I kanë 4 shkallë. Shkalla e parë është me thënë halo, Pinky leads the way and we go to the wrist. me gishtin e vogël atje. So I'm going back. Second hand comes to the party. Shkalla e dytë është me dorën e dytë. And we do not only the first, but the second hand as well. Pinky leads the way Jo veç dorën e parë, po edhe dorën e dytë edhe me gishtin e vogël fillon. at the wrist. Po te kraji, And the other hand goes to the wrist. edhe dora e dytë Push it shkon away. te kraji tjetër. Both together with a movement to my left. Të dy dori ka atje, edhe hec në anën e majt. And last piece. Ta shkalla e fundit, We're going to, this is called deflecting. tash me të dy dorë i Moving my shtim body out of the line. edhe e lëvrit trupin një hap And then atje. bringing fingers down to the face. Edhe gishtat në fytyrën e Awesome. So here we go. kundërshtarit. Po. All right, live in 4 pieces. 1, move the hand. 2, move both hands. 3, both hands and step away. And 4, come on in with the strike. Nice, big hand, everybody. All right, we're gonna do one more for you for today. And this position is going to be on the ground. Kjo ka më konë tokë, një So the woman is on the ground. It's another very serious situation shumë në situatë serioze, gruaja është në tokë, where the woman's on her back and the man is between the legs. ku burri është nërmjet këmbëve, po. And not only that, but they're holding your wrist down. Edhe i man durtën për tokë, po. Okay, very, very serious situation. Shumë situata serioze. Okay. The person on the ground, Linda in this case, Personi në tokë, po. okay, needs to make sure that her heels Duhet me këshirë që komt, are close to her butt. Okay. She's going to put pressure on one foot, e ta që bën të qëtë presion me njërën Pressure. kom, pressure on the opposite shoulder, edhe në, që thuhet, Shpaka. shpata, po. move one direction, Livrit me njërën e non, and that looks like this. Oh, edhe doke qështu. nice. She then brings the knee in to the belly. Tani me gunin bark e shtyp, Okay. One more time. edhe një herë, Hip out. Bring the knee in. And she goes to the north, or which is referred to 12 o'clock. edhe shtyhet me të tje. And then kicks, go, and she goes back to her back. E Denis, thesis kur burri rrej gruna, po kur gruaja rrej në rrugë dy kur me tika. Is this when the man is trying to hit a woman, or is it the other way around? It's the other way around. I'm the man. She's the woman in this Burri kur ta me case. sulmu. Burri të shtëpia, po. And I want my way with her. Ah, okay. One Mësoni last gra, time. mësoni gra. Go. Mësoni keni rastin me mësue. Go for it. Nice. Boom. Big hand for Linda. Bravo. You are welcome, me na tregu ti e pak We'd like to see it. demonstrim. Okay, me As my fatonin. partner Hajde. for today, I would like to show the simply techniques. Most of CKMers knows this technique, especially for the security guys. Ja, Yeah. do tash një teknikë e thjeshtë edhe Okay. është Stay over e there, rëndësishme front over sidomos to për camera, to sekuritasët. camera, stay over there. Kjo është për siguritas, ëh? Yes. And someone coming from the side Kur vjen dikush try to choke you very close. Yeah. kur vjen dikush prej anës Po. edhe don me Ja. me shtë This is mund the situation. Okay. Kjo është Now situata. try. First of all, keep your balance. Okay. Maja balansa. Second thing is hit the groin. Okay. Use the fist or kombe. scope like a scope. Second turn, third turn, and fourth Shkalla Ja, ka shtyf tash fytyrën. me push the shtyrën. nose Ja. and make position. Bravo. Me Okay, shtyp hunën edhe më bo pak Bravo. vend. Bukur. a little bit faster. Pak më shpejt. Yeah. Ja. So boom, boom, Bravo. like that. Bravo. And now my partner show that. Okay. First of all, someone attacked the security guy. Is very close. Keep your balance. Hit the groin. Excellent. Push the nose. Bravo. Make this position. That's it. Bravo. Bravo. Second situation is a common situation. Someone coming
Situata e dytë është and grab your shirt and start to want hit you or some try to destroy your t-shirt or something. dikush ta marr maicën, e don me ta shkry maicën ose me ta mshu me kry. Yeah. Come on, do on me. First of all, keep your balance. Shkalla parë me majt balancën, Use your hands. mi përdor dur, Hit the ears. mshojnë vesh, Go over there, very deep. Turn him. nga And e të control. tjerë, edhe kontrolloje. Po. Dhe më thonë 2 mirat e veshit më jam shela, po, pam. Be careful about that. This is very dangerous. Është shumë e rrezikshëm po thotë edhe mbrojtja. Okej, bane nga shpejt e shpejt. Rrujë se po I bje shumë, Yeah. valla. Someone coming. Dikush vjen me you. kap. Yeah, like that. Perfect. Yeah. Of course, like that. Bravo. This defense is from a, Just a question, very quick. Po me translate ma vonë. Ja, okej. Po. Shqiptarët kur se janë vetë, se du të më rrej dikun, këtë janë për mas të shpiti, të ditë. Because the Albanians are never alone, so you have to take. Ai s'ka nevojë me përkthy kreç çapunim na. Po s'ke marrë. so this defense is from it's from a roundhouse punch. You typically see these type of punches. Që kjo teknik quhet roundhouse punch. Okej. You typically see these type of punches in bar fights or just somebody coming after you. Që to teknika shpesh mundesh mi pa për shembull në për jetën e natës kur jemi në një diskotekë aty ku. Okej. So as soon as you see the roundhouse, in our system what we call it's called the rhino. You're gonna put the hand behind your reset button. Në qatë moment kur tash dikush të dash me të ataku, e mbrojsh mrapën e kryes. Maskrej. And as soon as the punch comes, you're gonna come right into him like this. Në qatë situatë man ashtu, Then you're gonna duck under ata shkon për fundi, po. and then push. Edhe shtyn të tje. Pa arrejnë kjo qashtu se. Me come to you You need to be just a little bit faster. faster. Yeah, just Pak më shpejt. Bravo. Ha, bravo. That's it. Bravo. No, it's okay. Uliksa, ka diçka për teje, diçka me na mësu? Okej, förbajter så në fakt. Bëj diçka të lutem. Hajde, Agron Mitrovica vlla. Agron Mitrovica këtu në skenë. Hajde, ta shohim një demonstrim nga Oliksi. Leni avtijat mrapa. Qofse, okej, përbajmë, në fakt nuk ka demonstru, dash pak a shumë me Agroni nuk ka njohuri për këtë teknik, po do mundohi pak. Me ja spjegu dhe Agronin një njësisht. Qofse dikush I ka durt edhe polici... Qështu po, po. Po, kështu, durt. Edhe polici do thoni thot çoj durt poshtë, ai nuk I lëshon. Edhe pak a shumë problemet shumë mëdha që policia ose security guard shkojnë në këtë mënyrë. Edhe kështu do thonë afrohet. Të lutem, në këtë mënyrë a mundesh kështu që ta shohin teleshikuesit? Në cilën mënyrë shkojnë kështu? Qose provojnë thonë që t'ja zgjellin dur, do prej kësaj është e vështirë. Është e vështirë dhe është shumë problem. E si mund ta bëjnë këtë? Po pak a shumë nuk ka të bëjë me Commando Krav Maga. Do të t'jenë pak a shumë me ndjeni njerëz që ka të bëjë më shumë për policinë, për policë ka mbat llakap. Okej. Do në jep Po, vazhdo fole ti edhe me kamerën e ke. Po. Jep urdhë të çoj durt poshtë. Çoj durt poshtë, ai si lëshon, do të dush me reagu. Do në po shkoj në mënyrë pak më gatshme që të shihen. Si mundesh mja zgjidh durt tash ti aty? Kjo pjesë do të shkojnë. Step by step. Mos e provoni herë se pa e vënirin. Dhe këtu me pjesën e gjujt dhe një jep presion këtu që ai do thonë ti jep dorën, do në fakt. Do të thonë ja shtyp muskul, bravo. Edhe e këtë. Bravo. Hajde edhe një. Momentin që okej, I ndërua do çoj dur poshtë, zgjidhë durën. Nuk ngjon pra, do të thonë ai. Do të thonë edhe shkon vetëm ka kjo pozitë. Jep presion edhe e kthen
llakap, Shkoj dora. durët, kam kryzoj, durën mbrapa. Bravo, Kjo është Ulix. pak një teknike pa përgatitme, po Shumë e mirë, Doli. Vite Doli, shumë e mirë, një ndër më të mira. Bravo, Faleminderit. shumë respekt. Është e vërtet që ki punu me aktorin Jason Statham, e kom pa një fotografi Jeste video pra, edhe kjo duhet përmendur Ulix. Jo, ishte Shqyqës- trenim me SWAT-in ai ka ardhur në mënyrë të befasuar, do me pak më na jap si lloj kurajo, do gjatë trajnimit. Do në faktin se kam besu. Edhe s'kam pas aparat gatshëm gjatë trajnimit nuk përdoj, por një prej SWAT-it e ka ba që po vjen ai po thotë se prej kaj tjetër, thash jam prej Zvicrës. Dhe thot I want to fight with you. Thash okay. Edhe ka kalu ajo dhe te kujtu ku e ka pa këtë person dhe po tham kush është ky? Tha Transporter One. Po iku koha se ishte shumë shkurt edhe kjo është se ai trajnohet prej SWAT-it që trajnoi ai, do na ta marrin leksione, do gjatë filmit, gjatë A është i fortë që ashtu si në film, valla? po, është shumë i përgatitur. Ashtu, e? Po. Duket i përgatitur, e? Që trajnohet domethënë me shumë ekspert, do me Grandmaster, me karate, me këto. Bravo. Juve tjerëve ju kërkojmë shumë ndjes sepse më hymi ja u dhon mikrofonin gjithëve na kuptoni që s'na dalin 4 orë. Ne 1 orë e gjysmë kemi minutazhin, besoj që kanë shku 2 orë gjatë emisionit. Mirë, por me qenë se mysafirët tanë nga Amerika, Polonia dhe Kosova dhe Shqiptaria janë këtu, po kemi këtyre ja dhënë drejtën e fjalës edhe ju jeni të mirë kuptueshëm besoj për këtë pjesë, por Ulix për arsye minutazhe i dashur. E din ti se si jemi ne në minutazh gjithçka. Dua që ti bashkë me kolegët tu që sapo morën fjalën, të jepni nga një mesazh për teleshikuesit tanë Fol Shqip Show dhe radio televizionin njëseni. Ja, Dennis i pari. So we're about at the end of the show. Would you like to give a last message to everybody who is currently watching this show? Absolutely. Thank you for that too. Faleminderit, po thot patjetër, po. A lot of what we do, Shumicën për që ty në trajnime që i bojmë, whether it's Ulix in Switzerland kur tash Ulixi në Zvicër, or our system in Poland ose Dariusi në Poloni, or in the United States, ose në Shtetet e Bashkuara, it's about growing yourself është për wachsen që thuhet shqip, rritje të personit, po, growing each other as a group, për rritjen e grupit, and getting better. edhe për mu përmirësu, I like to say 1% better every day in every way. po thot më bo 1% më mirë për çdo ditë, në çdo Bravo. rrugë, po. So continue to grow. Lastly, everybody that's here today Ma në fund kretë që janë këtu në këtë emision, has something in their life more important kanë diçka ma të rëndësishme në jetën e vetë, than themselves. se jetën vetë çka kanë, domethënë secili për këtyne ka diçka në jetë që është më e rëndësishme se sa jeta vetë. And it's our service to others, Edhe është servisi për njëri tjetrin. greater than ourselves, greater than Kjo ourselves, është diçka më e madhe se na vetë çka jemi. to make, again, everybody better, Për me bo secilin më mirë. 1% better every day in every way. 1% më mirë çdo ditë edhe në çdo rrugë. Bravo. Awesome. Is it? Një mesazh për këtë avash? Have you got any last message for for everybody who's currently watching this show? Just like Dennis says, I've trained under Dennis. Një që ka 10 thënë edhe years. Denisi, që 10 vjet aty bashkëpunu me Denisin, Just got to grow and work together. edhe duhet mu rrit edhe me bashkëpunu bashkë, po thotë. And again, thanks, Linda, Ulix, for inviting us. Edhe faleminderit edhe një herë kretë edhe Ulixit për And then thank you guys for having us on the edhe show. neve Thank you America for Polonia. So I fully agree with the Dennis and my colleague before what they said. And you must remember the CKM system is not about, fighting against criminal and the terrorist. Kjo This teknik is- nuk është vetëm me luftu kundër kriminaleve dhe terroristëve, The system is fighting, for example, against
home violence. Kjo është edhe teknik për me mbrojt vetveten kundër dhunës në shtëpi. About bullying at school. Edhe dhunë në shkollë për shembull. And if you want to improve yourself, please join our system, be part of our family. Therefore, and I mentioned we are the family, I want to say, especially today, the Uliks have a birthday. Për me edhe unë falenderoj Uliksin, kam derën e madh t'jem pranë këtyre personave, edhe te. Një i sugjeroj të gjithë, se unë jem bodyguard, për shembull, edhe bëj këtë punë, kjo training është që dhyn. Për me ditë. Jo që më rrej, po më mbrojt edhe me largu rrezikin. Bravo. E i sugjeroj çdo njeri me provu këto, se është diçka që tjetë memore. Bukur shumë. Bravo. Faleminderit. Uliksionaj, një mesazh për teleshikuesit tanë që po na ndjekin dhe janë shumë. I përshëndet gjithë ata që janë duke na ndjek nëpërmjet ekranit. Edhe faleminderit edhe për jush për kohën dhe për thirrjen që na keni bërë. Edhe paka shumë i ndëgjuar edhe opinionet e ekspertëve. Kështu që tham që prap çdo herë jeta është e vështirë, shumë e vështirë, po nëse njeriu nuk është i përgatitur që ta mbron vetveten, domethënë duhet që një herë të zgjohet nga gjumi edhe të thotë, "Okej, jeta çdo herë është ma problem, çdo herë ka probleme, ka sulme, e kështu që jo vetëm që ju trajnoni për vetveten, po ju do të trajnoni edhe për mbrojtjen e familjarëve tuaj apo shoqërisë domosdoshmë që jeni përreth. Bravo. Bukur shumë. Veç du të me thonë, kur je du shku apet në kufidikun, s'ka gojle ku, merrni ato bura me vete edhe kur do me fol apet. Edhe faleminderit shumë për me ardhur këtu, shumë e kum kënaqur natë me juve. E ke kënaqur natë me ne? Vallai po. Thank you very much everybody. Faleminderit shumë nga shtëpia më e madhe e diasporës, Fol Shqip Show, bashkë me stafin që jemi këtu gjithë bashku. Ju urojmë natën e mirë deri javën tjetër. Ju duam shumë. Natën